Përshëndetje shikuesit e mi të dashur, jemi takuar sërish edhe këtë diel, edhe këtë javë nga RoyalG në MAMAS Shqipëri. Pikrisht jemi në Golem të Durresit. Të dashur shikues, shpresoj se sa do pak në këto ditë vështira ju bëhemi ngushëllim gjithë juve. E di se po përjetojmë çaste të vështira, por nuk du ta përmend, por prapë po e përmend. Unë thash edhe javën e kaluame që ne do të mundohemi sa do pak një orë t'ju disponojmë, t'ju argëtojmë, të flasim, e qeshim e t'i harrojmë hallet edhe situatet që po përjetojmë për momentin. Kështu që të dashur shikues, unë me një herë do t'hap edhe këtë emisionin e dytë nga RoyalG, po para se të ftoj mysafirin e parë që e kam një themër bombastike, një themër të mrekullueshme, një themër që unë e idealizoj me plot kuptimin e fjalës, do të them pastaj, po para se ta ftoj edhe të flas për mysafirin, unë do të falenderoj shumë sponsorin general të emisionit Fibula, të cilët gjithmonë na mundsojnë më të mirën që t'ju shfaqim juve. Jemi sërish këtu mbrekdet, të dashur shikues, nuk mund të udhtojmë, nuk mund të vazhdojmë MAMAS tripet nëpër vende të ndryshme, por ne sërish kemi udhëtuar, nuk jemi në studio mbyllur, po shijojmë këtë det të mrekullueshëm, këtë pishinë të mrekullueshme, këtë hotel, këtë ushqim, gjitha që i ka mbi nivel. Po ashtu, falenderojmë edhe RoyalG, unë do të falenderoj edhe ekipin tim të mrekullueshëm. Ju e dini më, Ariani edhe Fidani janë më të mirët e MAMAS Trip, janë sheqeri, janë ajo dyshja që asnjëherë unë pa ato nuk mund shfaq emision të mirë. Ju e mendoni se gjithmonë ai që prezentohet para ekranit, ai e bën gjithë punën, po jo. Këtë radhë pos që i kam dy më të mirët, i kam marrë edhe dy më të mirët e Radio Televizionit 21, kam marrë Fatosin, e kam Arianin, Fidanin dhe Albanin, Alban sheqerin. Ka kënaqësi më të madhe kur kemi bashkëpunim, mirëkuptim edhe ekip të shkëlqyer. Të dashur shikues, unë emisionin do të hap që të vaknaq syrin kështu nga ekrani. Është një themën, tamam themën, 2 metra themën. Për herë të parë kam gjetë një shoqe me njëjtën numër të këmbës. Gjithë femrat i kanë 38, 39 numrin e këmbës. Unë edhe ajo i kena 41, 42. Po edhe bukra jemi, s'ka lidhje se kemi këmbën e madhe. Është femra e cila bëni bujë gjitha mediat, i shkriu gjitha meshkujt, i kalli gjithë, po është e mrekullueshme, është Ariola, Demiri, Autore e bashkëme, një të të vinje për Ariola Demiri. Mirë se gjeta, mirë se merë dhe dashur. Ullu këtu edhe po vazhdojmë bisedën. Pasur unë kërpën djesë me sytë, apo unë e kom djelin mu për balë, kështu që mës dalë me sytë kështu të mbyllun para shikusve ma mirë i vëndoha këto syze. E dashur, si arin rëmbesh zemërën gjithë popullit shqiptarë? Ne jo se kemi një farë shëshnijet madhe, mu mduket si kurse të kom motër, mduket si kurse të kom shoqe zdisa vite, kemi ndetë njëhera, dyherë, nuk e di sa. Po, aqë i ambël, aqë e reflekton një farë pozitiviteti në për jetës sociale edhe gjithmonë të komentoj. Nga vjen ajo? Nga tropoja? Sigurisht, nga tropoja e ka rënjën. Në fakt, sa do kam pas vujtje si çdo person njëtë, kam zbulu që energjia jeme pozitive edhe dashuria e madhe që kam për gjithë ata që më rrethojnë, më ka bë mundi me fat, edhe më ka bë me imposhtë të na dhimbje, të na vujtjet, edhe kam thonë që në fund fundit Zoti ma ka dhënë një jetë, edhe është mirë me kon ashtu njëri pozitiv i dashur, pa u sforcuar, më vje natyrshme se krejt rrethi jam, do të thonë, kanë qef me ndajt me mua, kanë qef me dal me mua, sepse e pasqyroj këtë pozitivitet. Edhe e mburo për i shpirti, nuk është se... Një e originale. Po, nuk është se e kom ashtu me do e mos me kone doshtu në me tonë, për jam, po. Vje natyrshëm, vje edhe me njerëz në rrugë që nuk i njofë, po shprehin një farloj dashamirësie. Asa me arëmby e zemrën popullit shqiptarë, po flasë mas pari për Kosovën, Macedoninë edhe Malin e Zisa, atje jam konë ma e famshme se sa këtu në Shqipëri. Në që në fund javënohë dhe ka pak në Shqipëri. Besoj se roli i gjbones për cilin është ta ka me folë shumë gjatë, se është edhe aj roli i cili mi hapi oportunitetet edhe mi hapi të na dyret masanej, o ka një realitet e original që mas shumë të kanë pëlqy fëmit,
po fëmia është etaloni më i mirë mas për suksesin e një artisti. Nëse të pëlqej fëmia, ka me të pëlqyë edhe mosha e mesme, edhe brezi i tretë pa diskutim. Unë i kom pas fëmijët edhe brezin e tretë me veti, për shkak që ata e kanë njoftë edhe tropojen e kanë njoftë edhe krahinën, e kanë njoftë edhe dialektin, se po mendoj mosha e mesme më e kanë pas pak si tabu me pranu rolin e gjbanës, jo për shkak që nuk ekziston një femën tash kash burnore, kash kështu, edhe nështa për shkak të originalitetit, sepse në serialun e nuk këm bo make-up, këm dole ashtu, si këm dole për dushi, këm hy në serial. Edhe këm përshtypjen që edhe njerëzit, të njerëzit, ka bo pak që di fakti që shush duket Ariola në vërtet jashtë serialit, me Ariolin që duket edhe kanë menu që Ariola është ajo si është në serial dhe së mundit me ka nërishë e jashtë seriali, edhe kjo ka bo buj shumë të madhe, edhe është shkrujt edhe në përmedia shumë. Ti e tregove edhe atë anën, për e tregove edhe ti është një super seksi femë, edhe burnore. Mu ka dashtë gëtë gjapun me fru këtë sasë në damë. Se ashtu këm pas dëshirë me konë djallë. Nuk e di, këm pas shumë shef me konë djallë, se thënë që atë djemë të kanë prioritet, djemë të kanë avantaje, bojnë ma shumë gjona se qikat, edhe këm pas këshu një farë periudhe këm pas shef me konë djallë, e ti nuk e di sa i lbiret, i kom një e kone me i kallu, për së mund i ka pakor njët. Ariola, dhe e visa po fletë ti, unë për e shof dhe të ndime, mduke da am pasyre, jo mdu pa, a që ka është këpun? Po dhe për përshata, sinergjia, vaj binjetë. Shumë e vërtet. Dhe të këthejmë të vujtjet, më breke aty, ku gjithmonë jemi me të vërtet edhe mu më dinë si njëri më pozitiv edhe që qesh gjithmonë edhe gjithmonë a hareshme, ku e merë këtë energji, po në fakt si thu, dirit arim thu, prapa neve, që atë gjithmonë e mbajmë shepun, kemi vujtjet në dhaja. Edhe ajo është burimi energjisë edhe i forcës tonë kam përshtypjen. Unë mendoj se ajo është edhe qëllësi që ne gjithmonë shfaqim pozitivitet. Sigurisht, sigurisht. Po qëfarë vujtje është këpa? Qëfarë vujtje është? Po flasë se nuk du me ju rikëthyë. Jam një nonë që i rriti 3.000 vetëm edhe e kom pasë të vështirë me pranu që nuk kom gjithë babën e duar për fëmijët e mi. Jo se ajo nuk i do fëmijët e mi, por kom dashë që marrëdhënia jeme me funksionu. Nuk ka funksionu edhe kjo ma ka rëtullu jetën 360 gradë. Po mendoj një nane vetme që përbalet asë në punë jo si mundesh mi adalë, si mundesh me te i kalu këtë zhëna, këtë sakrifica. I kom pasë fëmijë shumë të vegjël kur kom vendosë mu divorcu edhe kjo pashkak që, okej, divorcin vetë vetë është një traumë, po traumën matë madhe e kom pasë me zhgënjimin që mora une si Ariol për investimit që dhash. Dhe nështë ta është pak jo për me më shiru ose për me diskutu, sepse diskutu e te diskutu kjo puna e ndarjes e divorcit, po une e kom vujt shumë për shkak të fëmijëve të mi, sepse edhe ata e kanë vujt, edhe mendoj që zgjidhja jemi i ko bo ata me vujt ka njëherë, edhe po mendoj që kjo po është pjesët e i kalume. Por mendoj që e kom gjetë burimin e forcës në dhimin teme matë madhe, në zhgënimin teme matë madhe. Edhe ka njëherë për shemë u ka shumë femna si më shkujnë non-stop, jam e divërcume, i kom edhe unë si ti 3 fmi, i kom 2 fmi, i kom 1 fmi, nuk po mujmë i adal, jam depresione edhe. Kom thonë, të ndashurin që keni posë me adhonë partnerit juaj, këthejen edhe jepja një fmi së tuj, se ka njëherë dohet, është partneri, është fmija tjetër, janë prindrit e tjerë tjerë. Une krejt dashurin teme që kom posë edhe për vetën, edhe për ato, ja u kom dhënë fëmijëve të mi, edhe ju kom përkushtu atyne. Dhe kom gjithë vetën që burimi i forcës teme është pikërisht prej dhimbjes dhe prej dashurisë që une ja u kom dhënë atyne. Edhe du me ju thonë të na këtyne femnave se na dikun, ku të që ndodhen, se në gjithë të cepë Shqipërisë edhe ku ka treva Shqipullë, se ka rastet tila, që është gënjen me jetën, një rëtullohet jeta, gjojnë vështirësi, qoftë ekonomike, qoftë me rritë fmitë, sepse kërkesat janë shumë të mdoja. Leta gjojnë burimin e forcës të fmitë e vetë, edhe të vetë vetja vetë. Edhe të adu njëtën fërë, edhe të janisin prej të gjonat e vogla. Oshtë rëndësishme me i dorë gjonat e vogla, se për njëse me i dorë gjonat e vogla, për njëse me eliminua mblefin, inatin, me vetën tome e ki gjithë qelsin për me hecë njëtë. Une këtë sa me këmë bo,
i kom fol të nasenë që mu kanë bë, të na po drejtësi, të na zhgënjimet, edhe kom thonë, nga kjo ditë mrapa, kom e fillu me jetu. Në fakt, mu dashtën 3 vjetë për me gjithë këtë qelës. Se dhe une, si këto shoqet e mia që më shkrujnë, kom pos njëjtin depresionin, mërzin, ku mi janë njës, jam dzerë, pse më ndodhi mu. Amo, e kom gjithë atë qelësën dhe kom thonë, jo, e kom pranut po shmangshmen. E kom pranut po shmangshmen edhe e kom gjithë qelësën e suksesit, te kjo e po shmangshmen. Dhe me thonë, divorci ishte i po shmangshëm. Por jam mune prapë, jo me njëjtë Ariol dhe kom 3 zemra plus që rrehin non stop për mu. Kom i bje 6 sy, 6 sy që kur i hapi unë syt më shofin mu. Ska dashurimat madhe. Helga i kom bush 13, Rubini i kom bush 12 dhe Alesja është 8 vjeç. Qa mosh i bonan? 23 muj po i bo 22, jem bonan për herë të parë. Edhe jem konë shumë e rej, faktikisht, se ta shkure me ndoj, them, o, oh, no, shumë e rej, s'te një vjeç. Po shu që e bë, e ke kalu, i ke si shoqe, unë shumë tërkohën, se po kalon qaste edhe mitet tu. Kom fëmi fantastik, kom fëmi të mrekullushëm, janë pozitive dhe ata, janë plot energji të mirë, janë shumë doshtën, janë shumë social, sepse... Fëmi t'i ke tërkohës ti? Po, sigurisht, janë të... Takon edhe me... Po, pa tjetër, pa tjetër. Është e poshmangshme, është i ati, nuk e shof këtë pjesë që s'duhet me alën. Normalisht, po. Normalisht. Themi të tropoja. Tropojane apo shkodrane? Unë e këpëti që je shkodrane. Tënë mendojnë që jam shkodrane. E në fakt, aksenti jem nuk ka lidhje me shkodrën, se ka lidhje me dojtë e mi. Se për shembul, kur jam ardhë në Kosovë, më thënë që ti a e shqiptare mali dzije, edhe i thënë që jo, nuk jam shqiptare mali dzije, edhe masa në i kuptova që une po vetë dije, kom marrë aksentin e dojve të mi, cilët vinë për i nëkshiqit plavës, e kom thonë shumë herë që ata janë ka një familje patriotike, ka dëshmor familje e dojve të mi, dëshmor për atë dhejon, janë familje e satë me kulit, e kom përmend që familje e satë me kulit ngelin pej, e këta mandej u shkëputën e erdhen tropoj. Rajt e dajve të mi për cilët jam shumë kërnore. Do me thënë, ju tropojane, pa. Edhe rolin I Love Tropoja në filmin që ishet e Ermal Mamaqi, si e pranove, si të emocionoj a i rol, lujsh, kaman tropojane? Ashte çuditshme që në një mënyrë të poshmangshme, në është aprejt mi, e kom thona, nuk e kom thona, nuk e di, po kom dëshrua po tjetër me kone famshme. Dhe në momentin që erdhë nuk dita me shiju, sepse isha shumë e kom për toke dhe kisha ajë shumë dëshirë mori këty në profesion mas 10 vjetëve, sa gjdo rol, gjdo gjoj vogël që mu më shdhon, qoftë prezentim, qoftë televizion, gjithë ku jam mundu me bo me shumë dashuri dhe me shumë përkushtim, edhe nuk e kom di që do kem fatin e madhë të pranohem një film komedi, sepse dietë Ermalje ka një marketing fantastik, filmi dy kishë mjaltë ka pas sukses të jash zakonshëm dhe propozimi më erdhi prej Ermalit ishte premiera në Ferizaj nata e Helverit, po na e kishim nata e Gretës se diplomoj kje shoqe jeme, një shfaqe shumë e mirë për cilën kom emocion të jash zakonshëm sepse 150 veta kanë duar trokit e kanë qajt për 6 minuta më kanë duar trokit sa jam detyru me ik sepse nuk mune përbalojsh atë të na duar trokit e me ndojsh asë nuk e meritoj edhe jo duke qena ashtu modeste po duke mos e përbalu nështa edhe suksesin i cili ka orë drejt meje duke thonë që nështa nuk e meritoj por për cilin kom punu e fort, atë natë Ermali kishtë shkujt, natën e premierës kishtë shkujt Ariola, si je për shëndetje. Kom një projekt edhe do doja që të prezentoheshim që edhe të ta prezentoj projektin, dhe vitem po, me datë 3 jam Tiran, shkoj, boja audicionin, edhe Ermali më thotë që mu më duhet një vajzë tropojane, është një rol fare i vogël, nuk ka pesh, më duhet të ta themë, nuk ka pesh të madhe, i thash nuk ka rëndësi. Ska farë rëndësi. Nuk ka absolutisht rëndësi tash, vetëm dije që të sta po kërkush veqo. Po, është shumë e vërtet. Edhe, ashtu, e bona prove në audicionit,
unë e kom, nuk është sekret, unë shkoj, nuk shkoj e impostume, nuk shkoj që e, për shembull siç kam marrë në misionin tënd, se kam marrë me të respektu ty, sidomos publikun edhe dashamirët që të ndjekin ty, e mandej ata që më njohin edhe mua. Por aty shkova se një vajzë thjesht me shapka, me pantollona të bardha, gjata, me një kanatiere që nuk zbulonte gjoksen e thashëm the, edhe si duket ermali thjeshtësia jeme, edhe pa grim, i ka bërë përshtypje, edhe i ka bërë përshtypje sidomos edhe audicionin pa tjetër, pa diskutim se ai kërkonte një vajzë bukur edhe një vajzë që ditë lasi gegnisht pastër. Nga fundi i korrikut, më thot Ariola, do vish deri në zyrë? I them po, po jam me pushime. Thot kur ta kesh mundësinë? I them po, nëse duhet me ardh, vi edhe tani, nuk është problem. Do me thonë, unë e kisha mendimin që jam të shku për qatrol të vogël, por nuk kishë rëndësi. Po. Edhe marrë djalin, marrë një taksi, edhe iki. Po. Edhe... I e pak, zuar, gëzuar. Se mu thua goja. U knasha të të një gjuhë. Është ashtu si një prallë të regume këshu, for real. Futëm aty edhe më thotë, Ariola u ime dhe sukseset, thotë, na kena ranë dakord gjithë si staff, jo vetëm une, po të kshkruusja gjithë aty që kanë po audicionin tëmë, që roli është i jote, edhe unë i thëmë, falimindi, dhe më thotë mu thotë, bëhet fjallë, thotë, për rolin kryesor, thotë, edhe dhe flasim edhe për pagesën që të bjem dakord. Qatë dhe jërë, edhe, më thëtë po, bëhet fjallë për rolin kërësorë, thëtë nuk kom dësht me të zhgënyja, ashtë me dhonë shpresa, që se edhe mos me fituit, ashtë në sokon, në imnami madhë, jë mësu me vitet tona mu zhgënyu, duke dësht vetë me hi me i marë erë plunit skenës, jë më zhgënyu me vitet tona, thash përbohëm në i lajmë kjo, po, betona që prej në Tiranë dhe në Durrës, jë më shku të kajtë në taksi, edhe, ashtu nuk mu besojke, nuk mu besojke dhe i sa të nesëshin prova, dhe i sa të rëtudojke me mëmenis. Edhe tonën e këmbo me thjeshtësin matë madhe, me dashurin matë madhe prej të i pare dhe i të i fundi i stafit, me përkushtimin matë madhe. Edhe ditën atë më ka punu truni shysh me e bo mas mirë të se ka njëherë, është shumë e fështirë me lujtë vetë vetën. Është shumë e fështirë se thua, ej, prit pak a jam të e bo mirë, do me thonë autokritika për që a jetu bon, për që atë personaj se ti e njef, edhe e ke jetu e prej si ke linë, a konë shumë e vështirë, po kom përshtypjen që te i kalu, ka posat suksesin e meritum, edhe unë e kom marrë feedbackun matë mirë, dashurin edhe pozitivitetin e njerëzve. Jo rastisht, gjithë kjo buju bë, gjithë kjo sukses, ajo pastërtia e shpirtit të në zemrës tanë të reflektoj të gjithë populli edhe të pranun jashtë zakonisht mirë. Po kritika patët se lezova di shka kritika, nuk e kanë shfaqë, ka pas kritika, sepse njerëzit janë të prirë të mos dalojnë, duke qenë se jo gjithë, dhe me thënë, edhe ata që janë të arsimume, edhe ata që janë intelektual, edhe do njerëz që janë të lezumë, prirën me nga trukë me din me dokumentarin. Nuk po flasim për vlerat e tropojse, po dosht mi ahesh vlerat edhe meritat tropojës dhe tropojanëve, kjo ka pru një pozitivitet. I love tropoja, është përmend për 7 muaj, I love tropoja, si asë një herë tjetër, dhe për diçka pozitive, nuk o përmend asë për demonstrata, asë për parti, asë për vrasje, asë për prerje, dhe do me thonë, nuk duhen këta njerëz me nga tru komedin me dokumentarin. Dokumentari thot realitetin. Dhe me thonë, mundohen të bazohen realitet nëse e gjojnë realitetin. Komedia është hiperbolë, është e zmadhume, është absurd, sepse Ermali ka lujt me absurdin aty. Dhe me thonë, i kena 2-3 figura në film, 2-3 karaktere që kanë lujt shumë fort me absurdin. Edhe është e fështirë me lujt me absurdin, edhe ja kanë arrit më smirti. Krejt kjo në fund, që ka kodosh me dhonë kjo komedia, në konë pozitivitet edhe qeshra. Se në fund fundit komedia në gjithë të se botës bëhet me ironizue në një detaj ose një tjetër, qoftë një vendi, qoftë një krahine, qoftë një shteti. Po, unë e po mendoj që është të i kalu me kritikat janë konë vetëm dvakta dhe të përcipta, sepse në fund të po që këj filmi ka thuje gjitha përqëmërit edhe mas shumë të e kom po, nështë ta nuk kom qenë në gjdo kinema, po në Europë, ku na i patëm premiera tona, ka pas një feedback jashtë zakon që me i po 800 vetë se e presin filmin Eduard Rokosen edhe 800 vetë të prit rravë për me ardhë me bo një foto, dhe me thonë të rego që
diçka të mirë edhe të madhe kena bo. E dashur, po kjo puna e misit? E mishit? Se ma kanë desh me këtë mish. Mish kom dollë, a mish bjeshka, mish fshate, a nuk e di se qar mishe kom dollë, po... Kjo, ngele... A nuk e qenë mish shqiptarja? Ja, bërës, kësë më ka pranu, ja dhe Petre që ka pje. Nuk e më kanë pranu në mish Shqipëria. Nuk të kanë pranu mish Shqipëria? Ja, se më tani ke thobë të mdo, ja. A une i metrët të dhejtë, se skile, si ku i dhamë shë jam kanë, dhe lës, nese, është... Me rëndësi nuk është bukuria, e kom zbulu se sa është rëndësishme fare, rëndësishme është pozitiviteti, dashamirësia, o reflekto, kjo gjendja brendshme reflekto, dhe me thonë, sa dësi e bukur ti është, kur e qelë gojnë edhe nuk di me nëzirë i laftë mirë, po di veç me marë poza, edhe di veç me shqitë mendë për bukurinë si ta ka folë, zoti është bashkë. Unë jam e prirë me besuë që me ndjemalsia nuk vlenë kërgjë. Do me thonë, nëse je me ndjemadhje i zhytu në 700 pash nër gradë, thënë, nër dhe që të... Po me ndoj sa maj thjeshtë, populli e gjavë vetën të ti. Ashtë më rëndësishme me konë ti që je, që shëndrit edhe ju jep pozitivitet, ju jep një mesaj popullit, e ndrysh ashtë me konë një person e thjeshtë me konë për toke, edhe me falenderu zotin për të natë mirat, për talentin, për oportunitetet se tu kanë dhonë jetë, se unë e me ndoj që atje në alë, aje ka shkru gjithë dëgja. Po, jeta sentimentale, alamet kjo gocë? Si, ja, je mirë. Mirë, të gjithë. 45 a kom numërin e komës për shkusë. Prej komës e kena? A thu prej komës, nuk mu i me gjithë burna? Jo, se në vend se me nga blek, puca ta nga blek, ka i smartë edhe. Do me thonë, vesh për komës kemi jetë ndërbë. Vesh për komës kemi jetë qështu. A mas po tute se po hanë në shkel bëjkësa i komës madhe edhe... Kom përshtypjen që... Tropojane të të vare... A qohemi pak në komë të lutëna? Qohemi se... Kom përshtypjen se që të ku thithi majer na nuk mujnë me thithi tajer kërkush. Kërkush pa. Jo, me bo mund gjitë në qitë në alësi, kom përshtypjen ju merët frima jetë. E, shumë mirë. A, tash mirë. Shumë mirë, ta qash mere një mesajin e duhur. Pa. E dashur, unë të fajmëndërë shumë që ishe pjesë e emisionit tim. Faleminderit ty si më ftove, edhe për mua ishte kënaqësi jashtëzakonshme. Një njerëz kaq pozitiv, kaq gojë ëmbël, kaq e thjeshtë, kaq e bukur, një nën që je për të marrë shembull. Kalzova po para se me ardhë honga mjallë të tropoje mua me të sotë. A për që të ejtë? Se të kapruj dhe më mundesh. Je, a me t'i pa me hongër mjallë të mërë. Ta pruj. Oke, dashur. Faleminderit shumë, po më tregon si për jeton këto dit e kësaj situatës edhe bëjë një përshëndetje. Po fletë për pandemin, apo që po fletë? Nuk nashur për vërtetë, ma. Përveç se une jëmë konë shumë skeptike dhe ishalla, nështa nuk është e vërtetë edhe më bjenë. E jam e prirë me mendu që kjo është një luftë e pastër, dhe me thanë gjithë botën. Nuk e dipë se po e mendoj si së pastërim me eliminua një pjesë njërës. Une personalisht e mendoj këshu që brezi tret ose njërës që kanë smundje pasuse, me letu pak botën, nështë i bje pak banalisht, po une nuk e besoj që pandemija ekziston faktikisht, dhe sa të mshesh të bo intervjiz big, ma shunë edhe mua. Në ta njëtë njëmi kanë pozitiv. Po. Këshu që nuk ka vermenja që dalim pozitiv. Nuk e besoj, pandemin nuk e besoj. Pak të pandemin nuk të dalim pozitiv, negativ të dalim. Negativ të dalim, të njëtën pozitiv, diku du të me dalë negativ se zbon. Dhe nuk është se besoj ashtu shumë, po... Po deshën s'deshën, po përjetojmë një farë kaosi. Po përjetojmë një farë kaosi, e vërtet është, edhe në fillime o ka një farë pështjelimi, se të thoj ke fryma, të thoj ke pështyma, të ka për ke i këfarë kolli për e pas, edhe të urujt ashtu shumë e të ulatën ditën të masakrua, në radhe lkura, po shpesaj të kalojmë letë edhe... Këthejmë i normalitet. Këthejmë i normalitet, sepse është gëgjajron, faktikisht, kjo periud për gjithë, për artistat, për sportistat, për gjithë njerëzit, për gjithë njerëzit. Faleminderit e dashur shumë dhe një herë. Faleminderit ty. Të dashur shikues, ishim me këtë bisedën e lezetshme me këtë sheqerin tem Ariola. Ndërsa ne vazhdojmë me pjesën e dytë e emisionit, qëndroni me ne për shkak se e disi ju mungon pas muzika. Ne ju dy të kohë.